gjatë këtyre ditë fushatës janë në hedhur akuza për kundër meje si trafikant droge, si kriminel. Po ku jam trafikantun? Kam punu... Unë vetëm kam shëruar dhe u kam shërbyer me dignitet qytetarëve të Dibrës. Kam shëruar plagët e Dibrës. Kanë akuzuar edhe vëllezërit e mi dhe familjen, s'ka lënë gjë pa thënë. Ju njihni mirë si janë ato, njerëz punëtor dhe me dignitet. Kam bërë një video që e japin mediat, që ka shkuan persona atje ke farmacia, ke biznesi vëllezërve, duke thënë gjë sikur kë për para. Po nuk shitën njerëzit në Dibër. Ata kanë kërkuar punësim dhe ne me fitoren time do të mundemi sa më tepër të hapim vende pune. E di që Dibra sot ka shumë plagë, por e di që me vullnetin tim dhe me mbështetjen e kryeministit Rama dhe qeverisë shqiptare, këto plagë ne do të shërojmë me fillimin e punës time. Ju faleminderit gjithëve.